Programi i Kosovës për promovimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme i shtetit më bosht e forumit organizuar me qëllim të adresimit të sfideve të cilat ndodhen para bizneseve private në Kosovë. Në hapjet të forumit, presidenti i Kosovës Ati Fete Jahjaga përshëndeti mbështetjen e vazhdueshme nga Zvicra dhe Austria për të gjitha proceset zhvillimore të Kosovës, përfshirë edhe programin COSME. Agjencia Austriake për Zhvillim dhe Agjencia Zvicrane për Bashkëpunim Zhvillimor, siç e dëshmon edhe ky program, janë ndërkontribuesit kryesor të ndihmës zhvillimore në Kosovë. Këto dy shtete janë dhe shtëpia e dytë e qindra mira qytetarëve të Kosovës, të cilët me kapacitetet e tyre profesionale e financiare janë bërë shtyllë e fuqishme e prosperitetit të vendit tonë të Kosovës. Programi COSME është vënë në jetë pikërisht nga pjesëtarë të diasporës, të cilët kanë ndërtuar sinergjitë më të mira me qeveritë e Austrisë e të Zvicrës për të quar përpara zhvillimin e sektorit privat. Ndërkaq, ambasadorja e Zvicrës në Kosovë, Kristina Martilang, duke folur për bashkëpunimin e gjithanshëm dhe mbështetjen e Zvicrës për Kosovën, prezentoi disa nga faktet konkrete të kësaj përkrahjeje. Zvicra dhe Kosova kanë bashkëpunim të mirë ekonomik. Në vitin 2014, Zvicra ka eksportuar mallra në Kosovë në vlerë prej 22 milion franga, ndërka që ka importuar 8 milion franga mallra. Nga ana tjetër, prej vitit 2007 e deri në vitin 2015, investimet zvicrane në Kosovë kapin shumën prej 330 milion euro. Antari i Komisionit të Nismës Ekonomike për Kosovën ECICS, Erhard Busek, duke vlerësuar zhvillimet e gjertanishme bashkë me të gjitha sfidat përcjellëse, u ndal edhe në disa rekomandime për institucionet dhe popullin e Kosovës. Ajo çka duhet të bëni, e kjo është puna e qeverisë, është që duhet të krijoni një kornizë ligjore dhe një fleksibilitet për investitorët e jashtëm. E nga ana tjetër, shumë më tepër duhet të merreni me arsimin dhe me arsimin. Në kohrat në të cilat jetojmë dhe proceset e globalizimit, mendoj se ju duhet t'i dedikoheni arsimit. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, Hikmete Bajrami, në panelin organizuar me këtë rast përmendi sfidat e zhvillimit ekonomik të vendit dhe masat që ndërmerren nga institucionet për tejkalimin e tyre. Jemi dëshmitar të asaj se kërkesat e tregut të bashkësisë evropiane janë shumë të mëdha, kanë kritere për produkte kualitative dhe shërbime kualitative të cilat ne bashkarisht duhet i përmbushim. Kështu që ne jemi në diskutim me zyrën e BE-s për një projekt të madh për certifikim të produkteve për standardet e cilësisë. Programi COSME implementohet nga Nisma Ekonomike për Kosovën dhe mbështetur financiarisht nga Austria dhe Zvicra, ndërkaq objektivi afatgjatë i këtij projekti është të kontribuojë në promovimin e zhvillimit të sektorit privat në Kosovë.